Dytë që mazhuranca nuk merë pjesë për dy tema të rëndësishme ku e prekin sigurin tonë kombëtare të Republikës së Kosovës. E unë për ju drejtohëm me pytjen, ku jeni o frigacak, pse nuk jeni sot këto? Kjo qeveri dhe ky pushtet i mashtrimit ka dështuar se nuk di të drejtoj punën e mbrendshme të shtetit si kur edhe ato të jashme. Në delirin e votave të mashtrimit që bëhen për 4 vjetë që stregoj asnjë rezultat të prekshëm, por vetëm lavdërohen çdo ditë. Sështë e parëshme që së shpeti do t'i dëgjojmë të lavdërohen se si rizikuan ushtrin duke lënë edhe pa bukë. Dhe konstatimi i parë që mund të them këtu është se ushtria e Kosovës nuk e meriton një qeveri, institucionet dhe shumicë parlamentare që rizikojnë atë të ketë apo të mos ketë ushqim. Çdo qeveri normale do të ndërmerrte masa që kjo të mos ndodhë. Çdo qeveri së paku normale dhe me një minimum të etikës ligjore dhe njerëzore do të vente para përgjësis njerëzve, njerëzi që e solën vendin deri në këtë situatë, apo si që thotë popullin në këtë deregje. Shqetësimi për këtë situatë i komandatit të FSK-s në letrën e dërguar Ministrisë të Mbrojtjes, ashtu si e lexova, u interpretuar nga ky i dyti si komunikim normal. Komunikimi normal është komunikim me gojë e me shkrim brenda institucioneve, por problemi që ndronë në faktin se situata nuk është normale. Faktet nuk janë normale, rezikimi ushtarve të mbesin pa buk, për të cilat shqetësot komandati i FSK-s nuk mund t'i konsiderojmë si çështje normale. Duhet të jesh pushtet jo normal për të trajtuar një normale që të mbesin ushtria pa ushqim. Si duket dikujt po i konvenon që të përfitojnë nga konvertimi një tenderi të rregull dhe ligjor në atë të negociushëm. Deputet të nderuar, nuk po rrezikohet ushtria të mbetet pa ushqim, të rregullohet dhe cilësor, sepse vendi nuk ka buxhet. As sepse vendi nuk ka ligje që rregullojnë mënyrën e tenderimit të furnizimit me ushqim. As sepse qeveria nuk ka mund të investoj e të krijoj kapacitetet e veta të prodhimit të ushqimit për ushtrin, policin, spitalet dhe shkollat, por u rrezikua nga korrupsioni. Nga fakti se siç potencuan mediat, dikujt brenda ministrisë i konvendon që ushqimi të shpallet çështje sekrete. Ashtu siç kjo qeveri shpalli gurt dhe zallin, tullat dhe asfaltin dhe arritën që mbi 2175 kontrata t'i bëjnë me negocim. Negocimi për korrupsion, por jo të kryjnë punt, jo për të zhvilluar vendin. Ky kuvend duhet të informohet se me fajin e kujt erdhen në këtë situatë me bukën e ushtrisë tonë. Ky kuvend duhet të ndërmarrë masa ndaj atyre që e sollën ushtrin tonë në këtë gjendje. Ky kuvend duhet të tregoj qeverisë dhe institucioneve të larta të shtetit të cilët janë përgjegjëse e të cilat kanë çdo ditë gojën plot luftë, herë me Rusinë e herë me Serbinë, e me këto sjellje atyre po ju të regojnë që jemi aleat të tyre e jo kundërshtar, sepse vetë qeveria dhe institucionet e vendit po e luftojnë ushtrin tonë, djemët dhe vajzat e këti vendit. Dhe ky kuvend duhet të tregoj qeverisë se me këto sjelle, pe këtë pavëci të përgjithshme duhet të jepë dorëheqje, duhet të shkojnë në shtëpi. Kosova nuk e meriton që të rrezikohet deri në këtë nivel dhe askush të mos lëviz vendit e të mos merë masa. Pyetja shtrohet, pse disa individ në Ministrinë të Mbrojtjes dhe në qeveri që kanë më me vlerë e më të rëndësishëm se krejt ushtria e Kosovës dhe të cilat interesa këtu po thehen.
Kjo sjellje do të na çojë që situata të tilla të kemi nesër edhe në institucione tjera, sepse dikush nuk ka turp, as nuk friksohet nga përgjësia të abuzoj edhe me bukën, mjellin, vajin, ujen, dhe këto abuzime t'i bëjnë në emër të numrit të votave. Votat nuk i keni marë t'i abuzoni, sepse besoj shumë se ata që ju kanë votuar nuk mund të jenë abuzus, por ju abuzuat dhe po abuzoni me besimin e tyre. Mos dëshkimi, mos marja e përgjësis të individve që po e shkelin ligjin, shkelin kushtetun tën është bë e përdishme e kësaj qeverie dhe këti pushteti. Mund të thuhet se është bërë një platformë e qeverisë të korupcionit. Sulme nda institucioneve të drejtësisë për masat që po i ndërmarin kundër korupcionit po bëhet sepse kjo nuk pi u pëlqen partisë në pushtet, që t'i prekin njerëzit e saj. Dhe në fund, situata nuk është e pasgjithshme. Institucionet e përgjithshme duhet të vlenë në çdo rast. Ndërkaq nëse bashkë s'keni dije se si të ushqehen ushtria, i kemi një ushtri aleate këtu, natën dhe këforin. Pysni ata e ju tregojnë se dhe ju udhëzojnë se si do të bëhet dhe kryhet kjo punë. Po ju me korrupsion dhe me abuzime këtë punë ja keni filluar që nga fillimi i mandatit tuaj. Faleminderit.